Nga Slovenia ku po merr pjesë në punimet e forumit Bled, kryeministri I Kosovës Albin Kurti deklaroi se takimi I ardhshëm në kuadër të dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës mund të mbahet në Vjeshtë. Megjithatë, tha ai, kjo do të varet nga ndërmjetësi Borrell dhe përfaqësuesi special Lajçak. Mediat serbe I kanë dhënë zë deklaratës së Kurtit edhe për pjesëmarrjen në Bled, kur u pyet nga gazetarët për pritshmëritë në këtë forum strategjik. Kurti tha se pret që të vërtetohet rëndësia e Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor dhe Anasjelltës. Pjesëmarrje në forum Kurti e shfrytëzoi edhe për takime të rëndësishme me zyrtarë të lartë evropian, në kuadër të ndihmës për menaxhimin e situatës së rëndë të pandemisë që ka mbërthyer së fundmi Kosovën. Presidenti I Serbisë Aleksandar Vučić ka mbrojtur projektin Open Balkan gjatë forumit të Bled në Sloveni. Vučić tha se përmes iniciativave të tilla bëhet I mundur te kalimi I vështirësive ekonomike në Ballkanin Perëndimor. Sipas tij, disa njerëz nuk e dëshirojnë suksesin e kësaj nisme vetëm sepse nuk e kanë timonin në duart e tyre, duke shënjestruar Kosovën dhe kryeministrin Kurti. Filluam të gjejmë vetë mënyra për të kapërcyer vështirësitë ekonomike. Krijuam mekanizmin ton për të kapërcyer të gjitha vështirësitë përfshirë edhe Ballkanin e hapur. Dëshirojmë të kemi qarkullim të lirë pa kufi në të ardhmen. Janë disa njerëz që nuk e dëshirojnë këto vetëm sepse nuk e kanë timonin në duart e tyre, por të themi të vërtetën ne nuk mërzitemi për ata më, ka thënë Vučić, I cili duket se ishte me mision të qartë në forumin e Bled, duke e shfrytzuar për të bindur europianët që ishin aty, që u deklaruan kundër në fakt se tre muskëtierët e Ballkanit po bëjnë hatan me nismën Open Balkan dhe fajin e ka Kurti që I sulmon. Konsiderohet një zhvillim I rëndësishëm pasi deri tani serbot edhe pse në historiografinë e tyre kanë shkruar për gjetjet ilire në Kosovë, kanë theksuar se ata nuk kanë lidhje me shqiptarët. Kisha ortodokse serbe e Edicionit ka publikuar në llogarinë e saj në Twitter një postim ku përkujton dy martirët e lashtë të krishterë në këtë tokë, që ishte pjesë e Dardanisë përkatësisht në Ulpian, qytetin antik I lirë të Kosovës që ndodhet pranë Lipianit. Edhe pse nuk është ndonjë gjë e madhe, postimi I kishës serbe sot duket se është një risi. Pse? Sepse pasi ata kanë dështuar të fitojnë mbi trashëgiminë slave, tani po luajnë mbi trashëgiminë krishtere duke përfituar nga logjika e Kosovës, ku shumica I përket besimit musliman. Por këtu është çelësi dhe zgjuarësia e Kosovës, që duhet të njohë dhe të bëjë të ditur sa më shumë trashëgiminë e saj të fillimeve të krishterizmit në Europë, siç janë dy nga martirët e parë të fesë kristiane. E në këtë rast kjo është një trashëgimi shumë e rëndësishme, që përbën thelbin e Europës së sotme. Është skandaloze që këtë trashëgimi ta marr kisha serbe, e cila ka në trashëgimin e vet turpin e dhunës e vrasjes së klerikëve të krishterë të Kosovës, vetëm për të futur në hierarkinë e kishës ortodokse serbe të Stefan Dushanit, trashëgimtare së cilës është. Për ditë më shumë të dhëna drastike të pandemisë së COVID-19 në Kosovë po tregojnë se kontrolli I ekipit Albin Kurtit në luftën ndaj koronavirusit ka humbur shumë terren. Në një kohë kur ministri I shëndetësisë Arben Vitia është edhe kandidati vetëvendosjes për kreun e Prishtinës, pikët e tij politike po bien gjithnjë më tepër këto ditë kur shifrat e fatalitetit dhe të infektuarve me COVID janë rritur ndjeshëm. Zërat opozitar janë egërsuar në sulmin ndaj vetëvendosjes, duke I vënë përsipër numrin e të vdekurve që janë shumë. Pjesa më thelbësore e çështjes është se prej shkurtit Arben Vitia nuk ka ndryshuar asgjë nga nëntoka e dyshim të dallavereve në shëndetësi, por përkundrazi ka bashkëtuar me Meduzën e vjetër. Njerëz të rëndësishëm në vetëvendosje kanë informuar për të gjitha këto Albin Kurtin, I cili ka bërë të ditur se vetëm nga puna e Vitis, lëvizja vetëvendosje ka humbur 15 pikë në sondazhet e brendshme që zhvillon ekipi I tij. Vitia ka kryer mjekësi të përgjithshme në Shqipëri, universitet që e ka mbaruar për 10 vjet, ndërkohë që cikli është 5. Në lidhje me sektorin e produkteve farmaceutike dhe medicinale, pra lobby të barnave, Vitia nuk ka ndryshuar fare status quo në vjetër të thaçit e veselit, pasi ky sektor është ende në duart e ishve. Dielli nuk mbulohet dot me shosh, por as nuk mund të çorientohet kush nga vallja e doktor Vitis, I cili bëri 10 vjet për të mbaruar fakultetin, por sot I pëlqen të quhet njeriu më sharmant I Prishtinës. Po me 30 të vdekur në ditë, a mund të mbahet ende e Mindili në Seder për të shitur mend? Kosova është në prag të kolapsit shëndetësor, edhe bilanci I 24 orëve të fundit është I frikshëm dhe me gjas do ta paralizojë sistemin. 22 viktima dhe 1894 raste të reja janë regjistruar vetëm gjatë 24 orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë thotë se ky bilanc ka dalë nga një numër rekord testimesh ditore, 14284 monstra. Në këtë situatë numri I rasteve aktive ka shkuar në 27404. Vetëm gjatë 4 ditëve të fundit Kosova ka regjistruar 104 viktima. Në një kohë kur Kosova po përballet me një situatë të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë dhe kur qeveria ka vendosur shtyrjen e vitit të ri shkollor, PDK I kërkon llogari. Kjo forcë akuzon qeverinë se nuk ka asnjë plan konkret për arsimin në këtë kohë të vështirë pandemie. Sipas PDK-s, në 6 muaj Ministria e Arsimit nuk ka marrë asnjë hap konkret për të punuar për fillimin e vitit të ri shkollor. Kemi humbur një vit shkollor për nxënësit e Kosovës dhe tani po rrezikojmë ta humbim edhe një tjetër. Institucionet ndërkombëtare të shëndetësisë kanë rekomanduar që vaksinimi të fillojë të bëhet edhe për fëmijët mbi 12 vjeç, por ministria nuk ka marrë asnjë hap që të bëhet një gjë e tillë. Ende nuk ka përfunduar as vaksinimi I të gjithë mosimdhënësve. Çka nëse virusi shpërbëhet në masë të madhe te fëmijët? Cili është plani I Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Shëndetësisë, sepse deri sot asnjë prind nuk është I informuar, deklaroi Muzafer Shala në një konferencë për mediat.
Ministri I Financave Hekuran Murati ka depozituar në Prokurorinë e Shtetit kallëzimin penal lidhur me procesin e shpronësimeve në qeverisjen e Haradinajt. Bëhet fjalë për projektin e ndërtimit të rrugës nacionale Prishtinë-Pej, për të cilin raporti I auditimit ka gjetur abuzim në vlerën e 12 milionë eurove. Gjithashtu, ministri I Mjedisit Libur Aliu reagoi përmes një konference për shtyp lidhur me këtë afer. Aliu e quan vetëm nisjen e epokës së denoncimeve për abuzimet me paratë publike. Aliu deklaron se projekte të tilla ku është abuzuar në shifra maramense ka me dhjetra. Sipas tij, afera të tilla vazhdojnë të dëmtojnë buxhetin e shtetit. Në fillim të vitit, borxhi I shtetit për shpronësime ka qenë 182 milion euro, ndërsa në gjykata vazhdon shqyrtimi I dosjeve ku është paditur shteti. Në vetëm 6 muaj, thot Aliu, është rritur 7 milion euro shifra e borxhit të shtetit për shpronësime, dhe situata më e rëndë lidhet me projektet e rrugëve. Aliu denoncoi edhe raste kur një pronë është shpronësuar disa herë. Në gjykatën speciale në Hagu mbajt sot seanca e radhës paragjyqësore ndaj krerëve të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati dhe Nasim Aradinaj. Avokatët e Gucatit dhe Aradinajt kërkuan që prokuroria t'i publikojë emrat e dëshmitarëve që ka zgjedhur për t'i dëgjuar, mirëpo organi I akuzës tha se nxjerrja e emrave mund t'i rrezikonte ata. Gjykata I bëri të qartë prokurorit që të njoftojë dëshmitarët se nuk do të aplikohen masa mbrojtëse për ta. Këngëtarja e njohur Tuna Sejdiu ka shkuar në Siri për të ndihmuar fëmijët e prekur nga lufta dhe fatkeqësitë natyrore, si pjesë e organizatës For Children Smile. Lajmin e ka bërë të ditur vetë këngëtarja nëpërmjet postimeve në rrjetet sociale. Sa kaq këngëtarja nuk ka qenë aktive në industrinë muzikore, pasi ka kohë pa nxjerr projekte, por ribashkimi me Patrisin, babain e dy djemve të saj, duket se I ka dhënë një tjetër rrjedhje të së këngëtares. Pas Ernest Muçit dhe Jurgen Çelhakës, Lirim Kastrati është shqiptar I radhës që I bashkohet Lexhas së Varshavës. Sulmuesi 22 vjeçar I formuar te Shkëndija e Tiranës do të nisë një aventurë të re në karrierën e tij, teksa fillimisht do të kalojë në formë huazimi nga Dinamo e Zagrebit e skuadra polake. Klubi kroat ka në pronësi kartonin e shqiptarit të Kosovës, I cili do të firmos ditën e sotme kontratën e re. Ai nuk do të udhëtojë me Kosovën në Gjorgji për kualifikueset e botrorit, pasi është nisur drejt Polonisë për vizitat mjekësore. Veç Dinamos Kastrati ka luajtur edhe me Lokomotivën e Zagrebit, skuadër që besoi qysh në 2017 në aftësitë e tij.